O lieber hynor, o shpirti besimtarve, o këshile mrekullushme për mausit mbar, o pishtar ndryqus i së vërtetës sinore, o përmbledhës si begatis si s'ka të mbaruar. Sa herë të kam pranë e thellohem në ty, besimit të ke ardhmja më ndrinë, më shqoqen në sy. Të gjitha mrekullitë e Zotit prej aty burojnë. Je pasqyre së vërtetës që veç lavde meriton. Zbritja e Zotit të madhe të fuqishëm je. Prove guximit hynor të Zotit vetë. Bota merë guxim dhe frymëzim nga ty. Shkërqim i përsosur në jetë jeti. Një shkërqim i merituar në përjetësi. Gjerë në ringjallje reze dritë ti. Është një vezullim i rrept, kur nuk të ka shuar. Çdo herë, në çdo qas ti je i shquar. Begatit e Zotit na i ke mësuar. O dritë e ndritshme, qofsh e bekuar, sje fjalë njerëzish, or fjalë e Zotit vetë, ndër krijesat e Zotit, je krijesë e vërtetë. O stoli e dorës sime, o nderi im, në këtë bodje plotësimi qëllimit, stolia e kujtesës që në çdo hap na prim, je pa dyshim një libër i lartë, një libër krejt i rallë, e për këtë s'ngroja as pak të them, se në këtë botë je shoku e miku i në vërtetë, e në botën tjetër ndim e ndimës si parë, ndaj ne besimtarët nga doras do të ndajmë, o Kurani madhërisëm, o Kurani famëlartë.